Shikues e ABC News, ju përshëndes të gjithëve, jam Fabiola Hoxha, jemi në News Hour, do të shkojmë më një herë për të ndjekur drejt për drejt shortin që do të hidhet dhe po hidhet më saktë në gjykatën e apelit për të përcaktuar trupën gjyqtarëve. Shkojmë në këto anë. Mirë, si kundër e tha, në këto momente pritet të hidhet edhe shorti për përcaktuar trupën e gjyqtarëve të cilët do të shqyrtojnë edhe njëherë çështjen se kujt i përket vula e Partisë Demokratike. Jemi drejt për drejt. Ndërkohë, Iliba Bezati dhe Elona Toro janë dy antarët, dhe relator është Alma Ahmeti. Atëhere, ka përfunduar edhe shorti elektronik, shenjë dhe përfaqësuesit ligjor të Partisë Demokratike Zyrtare, cili është prezent në këtë seancë. Atëhere, do të mësojmë për pak në fakt se kush do t'jenë edhe mirë, kemi ndjekur drejt për drejt edhe momentet nga kjo seancë e zhvilluar ku me sa duket ka përfunduar edhe hedhja e shortit ku do t'jen gjyqtarët të cilët do të vendosin se kush do të zotëroj vullën e Partisë Demokratike, ku jemi se ka qenë gjykata e lartë e cila çështjen e riktheu në gjykatën e apelit dhe do t'jetë pikërisht kjo gjykatë që edhe njëherë do t'a shqyrtoj këtë çështje dhe do të përcaktoj se cilët prej grupimeve do të marrin vullën e Partisë Demokratike. Sigurisht do të kemi një raportimet kolegut Ermal Vie, i cili do të na informoj se kush do të jenë ata të gjyqtarët e cilët do të përcaktojnë dhe do të mbajnë seancën e ardhshme dhe kur do të përcaktohet dhe do të zhvillohet seanca ku do të shqyrtohet edhe një herë tjetër e drejta e vulës së Partisë Demokratike, grupi i rithemelimit apo grupimi i Bashës. Do t'japim pak kohë në fakt kolegut Ermal Vie sapo të ketë mundësi për të realizuar edhe një lidhje të drejtë për drejtë. Relatori çështjes përcaktuar Alma Ahmeti, ndërsa dy antarët janë Iliba Bezati dhe Elona Toro. Janë këto pra të cilët do të shqyrtojnë edhe gjyqin e vullës së Partisë Demokratike përcaktuar nga shorti i hedhur pak çaste më parë dhe ka përfunduar në këto momente. Ermal Vie e ka ndjekur nga afër. Lidhemi në këto momente. Ermal. Fabiola, sapo ka përfunduar shorti këtu në gjykatën e apelit me juridiksion të përgjithshëm, sa i takon çështjes së rithemelimit dhe të Partisë Demokratike, të cilat në fakt janë përballur në gjykatë sa i takon logos dhe vulës, po dhe kryetarit të Partisë Demokratike. Kjo në fakt pas vendimit të gjykatës së lartë, e cila në dhjetor të vitit të kaluar vendosi të prish vendimin e apelit, ku në fakt vendimi i apelit i dhënë në 3 mars, urdhëron të prishën e vendimit të Agron Zhukrit, gjyqtarit Agron Zhukrit, që në atë kohë njihte si kryetar Sali Berishën dhe grupin e rithemelimit. Por këtë vendim të apelit e prishi tashmë gjykata e lartë dhe duke e sjell edhe një herë në gjykatën e apelit ku do të jetë trupi gjykues me relatore gjyqtaren Alma Ahmeti dhe dy gjyqtaret e trupit gjykues të cilësinë antarit, Iliba Bezati dhe Elona Toro. Ende nuk kemi një datë se kur do të nisë seanca sa i takon shqyrtimit të kësaj kërkese, por ditën e sotme është hedhur shorti elektronik që ka përcaktuar tre gjyqtaret, janë tre gjyqtare, Alma Ahmeti, Iliba Bezati dhe Elona Toro. Ndërsa përfaqësuesi që shihni në këto momente janë edhe avokatët e grupit të rithemelimit nga njëra anë apo edhe të Partisë Demokratike nga ana tjetër, është zoti Indrit Sefa në cilësin e përfaqësuesit, ku ishin prezent ditën e sotme gjatë hedhjes së shortit elektronik, për shkak se në fakt shuhet një edhe procedura që në kohën që hidhet një short duhet të jenë prezent edhe palët të cilat janë palë si pjesë e këtij procesi, ku tashmë është ka përfunduar dhe hedhja e shortit dhe tashmë do të shohim se kur do të përcaktohet data me jurisdiksion të përgjithshëm. Nuk ka ende një njoftim se kur do të përcaktohet data, do të jetë
relatorja e çështjes, e cila do të përcaktoj se kur do të hidhet edhe data sa i takon nisjes së këtij procesi, pra do të jetë relatorja Alma Ahmeti që do të vendosë edhe se kur do të jetë data për seancën e parë për shqyrtimin e prishjes, po themi të vendimit të gjykatës së lartë, pasi në 10 të vitit të kaluar ka qenë gjykata e lartë e cila prishi vendimin e gjykatës së apelit, një vendim i dhënë në datën 3 mars, ku në atë kohë në fakt u prish vendimi i gjyqtarit Agron Zhukti dhe kthimin edhe një herë në atë kohë urdhëronte gjykata e apelit me jurisdiksion të përgjithshëm, tresha e gjyqtarëve Elona Mihali, Astrid Kalaja dhe Irida Kaceria urdhëruan prishjen e vendimit të Agron Zhukrit dhe kthimin edhe një herë në shkallë të parë me një tjetër trup gjykues. Por ndryshe mendoi gjykata e lartë, duke ia lënë po themi në jurisdiksion gjykatës së apelit që duhet vendos në rast se do të njohë vendimin e Agron Zhukrit apo do të jap një vendim tjetër. Dhe Ermal, sipas njohjes po themi të po hallkave të sistemit të drejtësisë, vendimi që do të marrë gjykata e apelit, kuptohet kur përcaktohet seanca gjyqësore, është vendimi i formës së prerë për këtë çështje? Për sa kohë ka bërë xhiron në gjykatën e lartë dhe ka qenë gjykata e lartë e cila është shprehur me vendim se duhet i takoj gjykatës së apelit me jurisdiksion të përgjithshëm të shprehë dhe të jap një vendim përfundimtar, sigurisht vendimi që do të marrë kjo treshe gjyqësore do të jetë një vendim i formës së prerë, pas pra do të kemi vetëm me një vendim të formës së prerë, për sa kohë gjykata e lartë ka çekuar një këtë vendim le të themi dhe ja ka lënë në dorë gjykatës së apelit me jurisdiksion të përgjithshëm të vendosë përfundimisht se kujt i takon vula dhe logo e Partisë Demokratike. Nga njëra anë grupi të rithemelimit që përfaqësohej në atë kohë nga Sali Berisha dhe nga ana tjetër Partisë Demokratike që përfaqësohej nga Lulzim Basha. Pra do të jenë dy zonja, Tilipa Bezati dhe Elona Tori, që do të përcaktojnë se kush kujt i përket vula e Partisë Demokratike. Ndërkohë, Ermal, flasim për një tjetër çështje. Tre në fakt, bashkë me relatorin Alma, janë tre zonja, të cilat do të përcaktojnë dhe fatin e vulës së Partisë Demokratike. Ndërkohë po thoya që ka një tjetër çështje në gjykatën kushtetuese sa i përket çështjes Beleri dhe kërkesës së tij për rrëzimin e masës së arrestit në Burg, apo jo? Ka qenë një seancë mbi bazë dokumentash në gjykatën kushtetuese, ku avokatët mbrojtës të Alfred Belerit janë drejtuar gjykatës kushtetuese për heqjen e masës së arrestit në Burg, të caktuar fillimisht nga gjykata e Vlorës ndaj Alfred Belerit, e më pas nga gjykata e shkallës së parë e posaçme shkallës së parë, gjykata e apelit e mandej edhe gjykata e lartë, të cilat vendosën që të lënë në fuqi masën e arrestit në Burg ndaj Alfred Belerit. Por avokatët mbrojtës pretendoni se kjo është antikushtetuese dhe palishme për caktimin e masës së arrestit në Burg për klientin e tyre në këtë rast për Alfred Belerin dhe këtë vendim e çuan në gjykatën kushtetuese. Tashmë do të jetë në dhomë këshillimi gjykata kushtetuese që pritet të shprehet në rast se do të lërë në fuqi vendimet e dhëna nga shkallët e tjera të gjykimit apo do ta rrëzojë apo do ta pranojë po themi këtë kërkesë të avokatëve mbrojtës të Alfred Belerin. Kujtojmë që këy fundit në datën 5 mars u shpall fajtor nga gjykata e posaçme dhe u dënua me 2 vite heqje lirie me akuzën e korrupsioni në zgjedhje. Nga hetimet e prokurisë ka rezultuar se Beleri në cilësinë e, po themi, kandidatit në atë kohë pasi garonte në siglin e koalicionit Bashkëfitojmë në zgjedhjet e 14 majit, ka ofruar dhe ka dhënë shumë parash në këmbim të votave. Për këtë ai u dënua me 2 vite heqje lirie me akuzën e korrupsioni në zgjedhje. Gjithashtu përveç Belerit u dënua edhe me 1 vit e 6 muaj burg Pandeli Kokaveshi, bashkëpunëtori i tij, por këtij të fundit ju pezullua dënimi me burg për shkak të gjendjes shëndetësore dhe u vënë në 3 vite shërbim prove me argumentin që mos kishte asnjë kontakt me persona që vinë nga bota e krimit apo persona të cilët janë dënuar. Beleri në fakt nga njëra anë ka cilësuar vendimin si politik të dënimit të tij dhe është shprehur në pothuajse në të gjithë fazën e gjykimit se nuk ka kryer shkelje dhe nuk ka kryer asnjë moment korrupsion. Ermal Via, faleminderit për raportimin se përket dy çështjeve. Faleminderit. Shkëputim nga kolega Ermal Via, vijojmë të tjera zhvillime në politik. Pas rikthimit të paqes në parlament, shumica rikthen në tavolinën politike votimin e amnistis penale. Majoranca tashmë mund të llogaris votat e rithemelimit për përcaktuar dhe për plotësuar shumicën e cilësuar që do të miratonte këtë ligj pa pasur nevojë për votat e Bashës. Por kryeministri Rama tha se amnistia penale duhet të votohet nga të gjithë deputetët pa dallim partijak. Pas rikthimit të paqes në kuvend, kryeministri Edi Rama beson se i ka votat e nevojshme dhe për të kaluar amnistin penale në parlament. Amnistia është në
tryezën e kuvendit dhe atë besoj unë da votojnë që gjithë, sepse nuk kanë ku shkojnë pa e votuar, e kuptonë, sepse nuk është puna se do votojnë për Partinë Socialiste, po do votojnë për një akt që historikisht parlamenti e ka bërë pa ndarje partijake, sepse është një akt që, si që bëjnë gjitha vëndet dhe civilizuara, kryon mundësi që shtetit të ushtroj edhe detyrimin kushtetus të lehtësimit të barës së dënimit për gjitha njerëz që meritojnë që të shfrytëzojnë këtë detyrim. Kryeministri Edi Rama ju përgjigj interesit të gazetarëve dhe për propozimin e dhëndrit të ish-presidentit amerikan Donald Trump për të ndërtuar në Sazan një resort luksoz. Ne nuk zgjedhim persona, ne në bazë të legislacionit shqiptar i referohemi ofertave dhe i referohemi propozimeve që na bëhen. Transformimi i Sazanit në një gjevair të kurorës sa artë të turizmit mesdhetar është një ambicie e kahershme. Për hirtë vërtetës e kanë pasur edhe qeverit dhe parardhës të mitë, nuk është bërë ende realitet. Më parë ka qenë komplete pa imaginushme që të afroheshin investitor serios në Shqipëri për të zhvilluar turizmin. Aplikimi është bërë në Agjensinë e Investimeve të Huaja dhe sipas kryeministrit do të miratohet pas shqyrtimit nëse zhvillimi është në ekuilibër me natyrën. Sot ne kemi në tavolinë një ofertë fantastike. Flasim për një aplikim të cilin ne do ta shqyrtojmë në një proces sipas ligjit dhe mbi të cilin ne do të negociojmë pjesëmarrjen e shtetit në atë investim. Kryeministri Rama pati një përgjigje edhe për kritikët për investime në portin e Durrësit. Jemi në kushtet kur shqiptarët janë pjesë e investimit në portin e Durrësit për shembull, sepse aty përmes shtetit që është aksioner në atë zhvillim, nuk është bërë asnjë falje, sepse porti ka qenë, është dhe mbetet i Shqipërisë dhe i shqiptarëve. Kryeministri bëri këto deklarata pas takimit me drejtuesit politik të qarqeve, me të cilët diskutoi për objektivin e vendosur në Asamblenë Kombëtare të Partisë Socialiste, sigurimin e 50.000 anëtarëve deri në muajin qershor. Mirë, jemi rikthyer në studio, vijojmë me lajmet. Shtetet e Bashkuara të Amerikës thonë se SPAC po sjell ndryshim në Shqipëri. Ndihmës së sekretari amerikan i shtetit Todd Robinson gjatë një takimi me prokuror të SPAC-ut u kërkoi të vazhdojnë dhe të mos dorëzohen në luftën ndaj korrupsionit dhe krimit. Zyrtarja e lartë amerikan konfirmoi vazhdimin e mbështetjes amerikane për reformën në drejtësi. Robinson ndodhet në një vizitë në Tiranë ku do të takojë edhe kryeministrin Edi Rama. Ndihmës sekretari për Buron Ndërkombëtare të Narkotikëve dhe çështjeve të zbatimit të ligjit, Todd Robinson e ka nisur vizitën e tij dyditore në Tiranë me drejtues të institucioneve të drejtësisë. Mëngjesin e së martës, Robinson zhvilloi një takim me kreun e SPAC Altin Dumani dhe kreun e Buros Kombëtare të Hetimit Aida Hajnaj. Po ashtu ai takoi gjyqtar, prokuror, hetues dhe drejtues të agjencive ligjzbatuese, duke ju përcjell edhe disa mesazhe. Dhe unduaj që të gjithë ju të dini se unë dhe kolegët e mi në Washington e njohim punën tuaj të palodhur, por si çdo punë tjetër e vështirë për forcimin e demokracisë dhe rritjen e llogaridhënies, është një rrugë gjatë dhe e vështirë. Dhe unë do t'ju nxisja e para të dini se po sillni ndryshimin dhe e dyta të mos dorëzoheni, të vazhdoni. Ne do të mbështetemi te ju si partner në luftën kundër krimit ndërkombëtar dhe korrupsionit në Ballkanin Perëndimor, por më e rëndësishmja qytetarët e zakonshëm shqiptar besojnë te ju. Fokusi i kësaj vizite ishte pikërisht të përcjellë mesazhi se SBA-t mbështesin punën e Shqipërisë për forcimin e sundimit të ligjit, lufta kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, si edhe ndërtimi i institucioneve të forta. Gjatë qëndrimit dyditor, Robinson do takojë edhe kryeministrin Edi Rama, antar të kabinetit të qeverisë, por edhe përfaqësues të organeve të drejtësisë kundër trafikut të narkotikëve. Pas Tiranës, ndalesa e radhës për gjatë 20-22 marsit për Robinson do të jetë kryeqyteti i Kosovës, Prishtina.
Ish ministri i ekonomisë dhe deputeti socialist Nasip Naço u thirr sot në SPAK për aferën Qes Dia. Ish ministri i ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës gjatë periudhës 2011-2012 dha deklarime për këtë dosje. Ndjekim prononcimin e tij. Unë jam thirrur për të deklaruar në lidhje me çështje penale që ka të bëjë me kompaninë Qes në Shqipëri. Sigurisht në atë kohë kam bërë një qëndrim korrekt dhe ligjor dhe unë kam folur me letra, s'kam folur me heshtje. Fakti që në atë kohë për shkak të abuzimeve që bënte kjo kompani me qytetarët apo dhe me interesat e shtetit, kam dyshuar ligjin për energjinë elektrike, duke nxjerrë jashtë sistemit të energjisë elektrike disa kompani të mëdha në atë kohë që kishin gati 20% të tregut të Qezit dhe kjo kompani e kishte më të lehtë të faturonte dhe të komunikonte me ta sa me qytetarë për të bërë investime në Shqipëri. Ky fakt i kursejë u buxhetit të shtetit rreth 40 milion euro në atë kohë, nxorin këto kompani në treg të lirë dhe sigurisht që ata që notonin ujrat të turbullta në atë kohë dhe spekulonin, morën një përgjigje që mbas miratimit të këtij ligji ish drejtori i Qezit në atë kohë për mbas rreth një muaj, në mos gaboj, është karkuar nga detyrë. Sigurisht kam punuar vetë në këtë institucion, i besoj këtij institucioni, pavarësisht unë nuk besoj që asnjë institucion nuk është i përsosur, ka nevojë që në rrugë sipër të kualidoj shënjesën e vet. Sigurisht që do ta mbështes, e kam mbështetur dhe do ta mbështes të gjitha hapat. Është një institucion i domosdoshëm siç janë gjithë institucionet e tjera në Shqipëri. Mirë, në këto moment do të lidhem me kolegun Ervin Leka për të folur në fakt pak më tepër sa i përket vendimit që është marrë ndaj Alda Klosit, kujtojmë që ishte zyrtare e Ministrisë së Ekonomisë, në shtëpinë e saj janë gjetur 500.000 euro. Ajo është dënuar me 20 muaj burg, por një dënim më të rënd ka marrë Rozeta Dobi, e cila ishte pastruesja që mori paratë në shtëpinë e Alda Klosit së bashku me të birin, të cilët kanë marrë një dënim më të rënd se vet Alda Klosi. Këtë seancë ka ndjekur kolegu Ervin Leka, lidhim në këto moment. Ervin, të përshëndes, zhdën tani më edhe dënimi sa i përket Alda Klosit, janë 20 muaj dënim, pra 20 muaj burg, një dënim ky vlerësuar me gjykimin e shkurtuar. Por duke qenë se Alda Klosi ka një kohë të gjatë, cila është në paraburgim, dhe sa kohë i kanë mbetur zonjës Klosi për të qëndruar në qeli, së bashku edhe me dy personat të tjerë të dënuar, po për të njëjtën çështje? Në fakt mbetet që të shihen edhe para fatet pra e para burgimit për të bërë edhe llogarit, por nëpërmjet avokatit na është thënë se edhe pak ditë kanë mbetur ish zyrtares së Ministrisë së Financave Alda Klosi për sa i përket lirimit të saj nga burgu, pas vendimit të marrë ditën e sotme nga Gjykata Penale e Tiranës, e cila e ka dënuar me 20 muaj e burgim, pasi ka përfituar edhe nga gjykimi i shkërtuar edhe uljen e 1/3 të dënimit për Alda Klosi. Ndërkohë për sa i përket pra edhe Rozeta Dobit, ajo është dënuar me 7 vite burgim, duke përfituar nga ulja dënimit, ajo përfundimisht është dënuar me 4 vite e 8 muaj burgim. Ndërsa për sa i përket djalit të saj Javier Dobi, në fakt gjykata ka vendosur një dënim me 5 vite burgim, ndërsa me aplikimin e gjykimit të shkurtuar do të përfitojë uljen e 1/3 të dënimit dhe përfundimisht Javier Dobi do të dënohet me 3 vite e 4 muaj burgim. Për Alda Klosin, deri në këto momente të paktën, sipas vendimit të dhënë edhe nga gjykata për të cilën e shpalli fajtor, është akuza për fshehje të pasurisë. Ndërkohë për Rozeta Dobin dhe djalin e saj, pra për Rozeta Dobin, ajo dyshohet për vjedhje me pasoja të rënda më shumë se një herë, ndërsa djali i saj për vjedhje me pasoja të rënda. Pavarësisht se Alda Klosi të paktën sipas avokatit i kanë mbetur edhe pak ditë për të vuajtur, duke prolongaritur edhe afatet e paraburgimit të llogaritjes, pra për sa i përket dënimit dhe shlyerjes në paraburgim të këtij dënimi me 20 muaj, duhet theksuar se prokuroria e Tiranës ka një tjetër hetim nga ana e kësaj prokurorie pikërisht për Alda Klosin me akuzat e hetimit pasuror për veprën penale të fshehjes dhe pastrimit të parave. Ndërkohë kemi mundur të mësojmë se prokuroria e Tiranës vetëm pak javë më parë ishte drejtuar gjykatës penale me një kërkesë për të pushuar çështjen ndaj Alda Klosit për akuzën e pastrimit të parave.
parave, por gjykata e Tiranës e ka kthyer në dosjen, pra në prokurinë e Tiranës për të vijuar më tej hetimet për sa i përket akuzës së pastrimit të parave. Pra, është dhënë edhe një afat 3 mujor prokurisë së Tiranës për të vijuar më tej hetimet për pastrimin e parave dhe pas 3 muajsh kjo prokurori do të paraqitet sërish në gjykat me hetimet e reja për të pushuar çështjen apo për të dhënë edhe pretencën për sa i përket hetimeve të mundshme që mund të nxirren në këtë afat 3 mujor që janë dhënë nga gjykata e Tiranës vetëm pak javë më parë. Pra, kjo është edhe ajo e reja pra që është mësuar në seancën e sotme për ish-zyrtaren Alda Klosi. Ervin, faleminderit për informacionet. Një 42 vjeçare është arrestuar nga policia e Krujës pasi dyshohet se ka vrarë foshnjën e saj, pasi e ka lindur në shtëpi. Ajo e ka mbështjell foshnjën në qese, e ka hedhur në urat e lumit tapis. Ngjarja u denoncua nga bluzat e bardha, ku gruaja u paraqit në spital pas lindjes në kushte të rënduara psikologjike. 42 vjeçari është nën e 5 fëmijëve të tjerë të rritur dhe familja jeton në kushte të vështira ekonomike. Familjarët e Leta Koçit, gruas që dyshohet se i mori jetën në foshnjës së saj të porca lindur, thonë se nuk e dinin që ajo ishte shtatzën. Jashtë kamerave sa ta tregojnë se i gjetën 42 vjeçaren në gjendje të rëndë shëndetësore në tualetin e shtëpisë, por nuk ishin informacion që ajo kishte lindur dhe kishte hedhur foshnjën në lum. Po ashtu, ata nuk din të thonë nëse foshnja lindi me shenja jete apo e vdekur. Familia prej shtatë antarësh jeton në një banesë me qira në fshatin Tapiz në kushte jo të mira. Gjendja e vështirë ekonomike, por edhe kushtet e rënduara psikologjike, dyshohen ta kenë çuar 42 vjeçaren drejt aktit të rënd. Koçi duket se kishte mbajtur të fshet shtatzënin dhe nuk ishte ndjekur as nga ndonjë mjek i zonës, pasi në qendrën ambulatore të Tapizës nuk rezulton as një kartel mjekësore. Ka 5 fëmijë, fëmijët e tjerë ndjek këtu tek ne, ndërsa për të rastin e fundit nuk kemi pas fare dijeni. Zakonisht ne para se të ngarri moshën 3 mujore të shtatzënis, çdo person paraqitet në ambulancë dhe hapet një kartel personali që bën ndjekje e shtatzënis. Për këtë rast nuk kemi pas fare dijeni as për shtatzënin, edhe ajo që ndodhi është marrë vesh nga media. Leta Koçi u vënë pranë nga mbrëmjen e të hënës nga policia. 42 vjeçaria, nën e 5 fëmijëve, dyshohet se ka lindur në kushte shtëpie mëngjesin e të hënës dhe më pas e ka hedhur foshnjën në lumin tërkuz. Mbi ngjarjen e rëndë është marrë në pyetje edhe bashkëshorti i saj, i cili po ashtu ka deklaruar se nuk e dinte që ajo priste një fëmijë. Leta Koçi, ndaj të cilës është ngritur vepra penale vrasje e foshnjës, është nën e 5 fëmijëve të tjerë, 3 vajzave dhe 2 djemve, më i madhi 25 vjeç. Jo e me lajmet, ura e madhe kuksit mbi drin ka përfunduar, konstruksioni gjigant metalik është vendosur në vendin e duhur ku lidh dy brigjet, është pjesë e një aksi të rëndësishëm nga Kosova në Tiranë. Kolegja Gerta Vasku ishte sot në Kukës. Ura e re mbi lumin drin në Kukës ka marrë tashmë formën e saj. Pjesa më e madhe e konstruksionit prej çeliku është vendosur dhe ura ka bashkuar brigjet e drinit. Përveç se pritet të jap një zgjidhje përfundimtare e trafikut, kryesisht gjatë sezonit të verës, ura konsiderohet gjithashtu si një vepër arti për strukturën e saj të veçantë inxhinierike. Punimet janë në fazën e fundit. Në ditën e vijim, konstruksioni do të ulet në nivelin e rrugës. Jemi në fazën e zhvendosjes përfundimtare të urës dhe të pozicionimit përfundimtar. Inxhinieri Feti Gjici, i cili ndjek çdo ditë punimet, tregon se operacioni për vendosjen e strukturës për çeliku mbi lum ka qenë i vështirë. Ka qenë i veçantë, pasi spostimi i urës është bën mbi bazën e dy platformave lundruese. Lloji çeliku të përdorur e bën atë një vepër të veçantë inxhinierike. Është një çelik special i markës amerikane, i prodhuar kohët e fundit, dhe thuj se në të gjithë urat dhe konstruksionet përdoret ky lloj materiali. Është çelik me qëndrueshmëri të lartë. Pritet që ura të jetë gati për qarkullimin e automjeteve gjatë verës, teksa së shpejti niset asfaltimi i saj. Kjo urë e zgjidh përfundimisht sepse ka
një gjersi prej 23.5 meter, është me 4 korsi, pra 2 vajtje 2 arde, me trotuar dhe me të gjitha elementet përbërës. Ura prej Çeliku është vepra e dytë më rëndësishme e rrugës së Kombit pas tunelit të Kalimashit. Ura e re që zëvendëson urën e vjetë të Kuksit i jep gjithashtu qytetit një imazh të ri. Kjo vepër është projektuar nga inxhinieri italian Giorgio Rizzo. Ura ka një gjatësi totale rreth 310 metër, ndërsa harku i saj është 270 metër. Gjatësia e urës është 56 metër dhe peshon rreth 5000 tonë. Ajo konsiderohet si më e madhe në rajon për tipologjinë e saj. Komisioni Parlamentari Ekonomist miratoi buxhetin e ndryshuar të këtij viti dhe pritet që drafti të enjtën të kalojë në seancë plenare. Buxheti u rrit me 11 miliard lek si pasojë shtimit të ardhurave. Rialokimi i fondeve do të bëhet për shkak të riorganizimit të disa ministrive. Komisioni i Ekonomisë i dha dritën një shile ndryshimeve në buxhetin e shtetit për vitin 2024. Tashmë buxheti i rishikuar pritet të kalojë në parlament në seancën e radhës. Kreu i Komisionit të Ekonomisë sqaroi se mbledhja radhës do të bëhet fizikisht. Një pjesë kolegëve deputet kishin programuar takime në teren, kishin dhe konfirmuar, po zhvillohet të mbledhje që besojmë do të jetë fundit të bëhet në platformën Zoom, duke pritur me padurim që të vijojmë zhvillimin normal të mbledhjeve tani e tutje. Rishikimi i buxhetit u bë për shkak të riorganizimit të ministrive dhe rritjes së të ardhurave me gati 11 miliard lek, e ndikuar nga performanca pozitive e skemës së sigurimeve shoqërore. Janë 7.9 miliard lek që kanë rezultuar si tepric dhe janë arkëtuar në buxhet në një zë të veçantë. Relatorja Milva Ekonomi theksoi se pritshmëritë janë optimiste edhe për pjesën e mbetur të vitit. Arsyeja pse kemi këtë akt normativ lidhet me dy faktorë. Së pari, sepse ne kemi një lëvizje në strukturën e këshillit ministrave, është saktuar një ministri e re përgjegjëse për disa fusha, që merr aktivitete nga ministritë e tjera, dhe së dyti që parashikimet financiare për vitin 2023 kaluan mbi pritshmëritë që buxheti i vitit 2024 ishte mbështetur dhe ishte kryer. Ndryshimet në buxhet parashikojnë një mbështetje të veçantë prej 4 miliard lekësh edhe për fasonët në formën e një garancie sovrane. Ky sektor është ndër më të prekurit për shkak të dobësimit të euros. Një njëshin e 5 fëma. Shqipëria vlerësohet si një nga destinacionet më tërheqëse në Europë për të vizituar. Radio France si vëmendin ton si një si konkurente të Italisë dhe Greqisë për turizëm. Radio France, një ndër stacionet radiofonike ndërkombëtare më të dëgjuara në botë me rreth 60 milionë dëgjues në vitin 2022, i ka dedikuar një artikull vendit ton duke quajtur Shqipërinë një destinacion trend dhe të lirë për të vizituar. Filip Lefebvre shkruan për Shqipërinë duke përshkruar ambicien e vendit tonë për antarësim në Bashkimin Evropian dhe gjithashtu për faktin se askush në vitet 90 nuk do ta besonte se Shqipëria do të kishte një zhvillim të atill duke u kthyer në një nga destinacionet më tërheqëse turistike në Europë, duke konkuruar kështu edhe Italinë dhe Greqinë me çmime të arsyeshme. Në artikullin e saj Radio France shkruan se Shqipëria, e cila ishte për 50 vite një ndër vendet më të izoluara në botë, sot mund të ofrojë ture në kryeqytet ku mund të zbulohen gjurmët e diktaturës së Enver Hoxhës, duke nisur me bunkeret e instaluara në qendër të Tiranës që janë shëndruar së fundmi në Galeri Arti. Media franceze ju sugjeron lexuesve të saj që të vizitojnë Muzeun Kombëtar të Përgjimeve, e njohur si Shtëpia me Gjethe, ku agjentët e sigurimit, policia sekrete, mund të ndiqnin veprimet e përditshme të 40.000 familjeve në kohën e diktaturës. Sipas Radio France, të zbulosh Shqipërinë është shumë e thjeshtë, pasi vendi nuk është shumë i madh. Ju mund të arrini shpejt nga plazhet e Adriatikut në malin e Korabit që arrin lartësinë 2753 metra. Në artikull sugjerohet gjithashtu vizita në Berat, qyteti i cili është klasifikuar si vend i trashëgimisë botërore të UNESCO-s, i njohur ndryshe edhe si qyteti i 1/1 dritareve. Së fundmi, përpara se të arrini në portin e Durrësit dhe plazhet e qytetit,
mos u mbisni të zbuloni vendodhjen antike të Apollonisë, të themeluar në vitin 588 para Krishtit, aseti numër 1 i vendit, shkruan media franceze. Sipas Radio France, të kalosh një javë në Shqipëri nuk kushton shumë. Ju mund të gjeni akomodime me 60 euro për person. Përsa i përket hotelit me pamje nga detit, çmimi më i lartë arrin në 90 euro nata. Gjithashtu, ju mund të provoni dhe shijoni specialitetet vendase si byrekët, djathrat dhe verërat e ndryshme. Digitalizohen mbi 150 tituj librash të vjetër në bibliotekën Thimi Mitko në Korçë. Këto botime tashmë mund të jenë të aksesueshme për të gjithë ata që shprehin interes për studime apo hulumtime. Janë kryesisht botime të hershme dhe të rralla që në këtë formë ruhen edhe nga dëmtimet. Rreth 150 libra të vjetër që gjenden në bibliotekën Thimi Mitko në Korçë janë digitalizuar. Përmes këtij procesi, botimet e rralla mbrohen nga dëmtimet, por njëkohësisht edhe lexuesve u jepet mundësia që t'i shfletojnë lehtësisht në kompjuter apo celular. Megjithëse është bibliotekë e vjetër, ajo përmban edhe një fond të pasur albano-balkanologjik me libra shumë të rralla, të cilët, për të ruajtur një pjesë të tyre, janë digitalizuar në një fond të akorduar nga Bashkia Korçë. Ne janë digitalizuar 150 tituj, librash dhe prezentimit që edhe ndësishin të përgjegjës të para qëllërimit. Libri më i vjetër që ndodhet në rafte daton në vitin 1521. Është një bibliotekë moderne, është e para bibliotekë moderne në Shqipëri, që do të thotë që të gjitha shërbimet kryen përmes teknologjisë, pra përmes softe të saj. Qoftë katalogimi i materialeve online, pra regjistrimi i librave, klasifikimi, qoftë shërbimin dhe lexuesit. Drejtoria e bibliotekës publike, Jorida Tollkuçi, tregon se interesi të rinjve për librin është në rritje. Në fakt, duke qenë se janë ambientet moderne dhe kushte shumë të mira, duke qenë se edhe është një bibliotekë që bashkëpunon dhe bashkëpunon me teknologjinë, duke qenë se ka dhe ambiente të përshtatshme teknologjinë, ambiente të cilat janë pajtë me infrastrukturën e duhur me kompjutera, frekuentimi i të rinjve, sëmos gjatë edhe të pas ditës në bibliotekë, është shumë madh. Biblioteka Thimi Mitko ruan në fondin e saj më shumë se 100.000 libra. E marta 19 marsit shënoi nisjen e pelegrinazhit në kishën e Shëndout në Laç, besimtar të shumtë u drejtuan vendit që e cilësojnë të shenjtë e mrekullibërës që në orët e para të mëngjesit. E marta e parë gjeti kishën e Shëndout në Laç me pelegrin të shumtë. Besimtarët katolikë u drejtuan vendit të shenjtë mbi kodrën e qytetit që herët në mëngjes. Që Zoti ta sjell hirën e vet në jetën tonë, së pari kemi nevojë në u pastru prej mëkateve, prej gabimeve tonë. Thonë se janë dëshmitar të mrekullive të kësaj kisha. Që ditën që janë shmartu, ju ka marë goja dhe të martën ka marë mas asaj ditit. Në me atë njëri ishte nga Saranda dhe kur e kam pa që në mjes, a që u të full. Pra e kam pa vetë mërkullin e këti vendi. Disa prej tyre tregojnë se nga pelegrinazhi dhe besimi nuk hoqën dorë as në komunizëm. Kam marë dhe në vitet e partisë gjakatore, që s'na kanë leju fenë. Dhe kjo është një vend që në Sumeje ka ba mërkulli. Ndezën qirinjë dhe drejtuan lutje për çfarë dëshirojnë dhe ka nevoj. Zoti në një moftë gjithë të katolikë musliman dhe sa ma mirë, sa ma dashtë, sa ma bujarë, sa ma zemërgjama për çdo njeri. Pelegrinazhi 13 martave gjatë të cilave kisha vizitohet nga besimtarë të shumët përfundon në 13 qershorë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më tepër, ju lutem të klikoni në webin ton abc.news.al, të tjera zhvillime mund të gjeni aty, ndërkohë mund të ndiqni edhe nëpërmjet valve në radio në frekuencën 105 FM. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.